Shoqata e Çameria me qendër në Hollandë mbajti në Nar të Vlorës Kuvendi gjithëpërfshirës të Çamerisë. Ky kuvendi ishte në kuadër të kujtimit të genocidit grek mbi popullsinë çame. Nderuar pjesëmarrës, me këtë veprimtari përkujtimore të genocidit të shkruar ndaj popullit të shërbëtor të Çam, që ka datën 27 qershor, po kushtim pak për arsye kohe. Të nderuar eurodeputet, Jerohen Gerg dhe Johan Angelo Jarenci, që jemi në mesin tonë, jemi shumë të nderuar. Jemi vetë sot këtu në Vlorën heroike të historisë së ardhëut tonë, për të zhvilluar këtë veprimtari atletare kombëtare. Diçka si konferencë njohësi për çështjen Çam. Kanë kaluar 3 shekuj që territori jugor i ardhëut tonë, Çameria, u shpopulua me genocid nga trojet e veta prej shovinizmit në shtetit grek të kohës. Ka patur periudha heshtje për këtë problem madhor të kombit. Por në këto 2 dekadat e këtij shekulli, kjo çështje po ngrihet me gjithë madhësinë dhe rëndësinë e vet. Popullsia Çamur të bukur me dhunë gjak nga trojet e vetas stërgjishore. Shqiptarët autoktonë Çam u dëbuar nga shtëpitë, ju hodhën pasurinë, ju dogjen e u shkëpuan duke shkatëruar edhe natyrën e bukur e katolike të saj pjesë të dheu jashtë shqiptarë. Prej afro 3 shekulli, shteti fqin grek aty vendosi një popullsi tjetër, e cila shfrytëzon pasuritë e shqiptarëve. Mirë po e drejta njerëzore dhe popullit mund të vonojë, por ngrihet përsëri e popullsitit. Pikërisht ky është objektivi i kësaj konferencë në Vlorë, ku paraqitet disa kujtesa informative. Ja çelim këtë fjalë nga Profesor Geci, nga Prishtina, poet dhe veprimtar i obligës së Çamerisë, i cili paraqet temën domosdoshmëria e shpalljes së pavësisë së Çamerisë dhe qeverisë së saj. Këtu jam në emrin e kryeministrit Festim Lato, në emrin e qeverisë së Çame. Ashtu si paraporti bisedoj dhe krijimi të vonë, kemi ardhur që bisedojmë dhe ta ngritim një çështje ndaj të cilën motivet greke kanë quar të mos si çështja e Çam është çështje vdekur, dhe të prezenca juaj këtu e lënë që të kuptojnë ta herë të portet se çështja e Çam nuk është çështje vdekur, por është çështje gjallë, dhe prandaj ne bashku me ju do të ngritim këtë çështje edhe në arimin ndërkombëtar, prandaj ne jemi këtu të gjatë më shumë, do të jemi fjalë edhe persona të mos që kanë ardhur nga lart, dhe më pastaj procedurë me procedurat e tjera të mos që është intervistimet e personave të mos që kanë përjetuar eksortin në korat e caktuara. Unë kam qenë 7 vjeçar, tregonin në ndaj. Greku, baballarët tanë i mori në burgë në Mititin për 9 muaj. Kishim vetur në shtëpi vetëm gra dhe fëmijë. Vinte kryeplaku i fshatit dhe na jepte në darkë lajmin që të dilnim nga shtëpia. Ne mbyllnim shtëpi dhe shkonim me nënën dhe me të gjithë lagjen në një përrua dhe rrinim atje derisa agonte. Lajmi keq ishte se do të ligjej fshati. Grekët dilnin grupe me armë në çdo shtëpi. Kur i erdhi rada shtëpisë time, 3 prej tyre qëndruan në katin e parë të shtëpisë, derën e të cilës e shkullën nga vendi i saj. Ne i morëm të gjitha kafshët që kishim vetur. Ne rinim të frikësuar së bashku me maman dhe me vëllezërit e mi. Grekët i kërkonin vllajt tim, i cili shkonte në Molli, të vinte mamaja të cilën tonin ta prisnin. Burrat që ishin në burg, po vdisin nga uria nga mungesa e ujit. Atje kaluan gjermanët, të cilët i urdhëruan grekët i lironin brenda një kohe të shkurtër. U hap burgu një herë nga frika dhe burrat erdhën në shtëpi. Ishin në gjendje të mjerueshme. Por erdhën në kufi, disa njerëz na lajmëruan se u hap vendi. Në takimin në pjesë të disa eurodeputetë që takuan nga afër disa banorë të Çamerisë që kanë përjetuar genocidin grek dhe siç deklaruan vetë ata, misioni i tyre në Shqipëri është faktmbledhës. And what we can do to make your situation better. Ne jemi këtu ashtu se për të thotë se kolegu im në një mision faktmbledhës, ku ne do të marrim informacione dhe fakte të gjitha që ne pastaj do t'i përdorim. So I represent from a political
perspective and also a diplomatic perspective. I'm the chairman of the European Union Advisory Commission. Unë jam këtu në mision diplomatik, jam pjesë e Komisionit Evropian si diplomat. And I also represent, as president of Internations Exchange, which is a foundation that is now also cooperating with the UNPO. And really it's a transition between unrepresented nations, and now it is transitioning into representing nations, and we pledge to represent you. Unë njëkohësisht jam antar I një fondacioni ndërkombëtar diplomatik, një bashkëpunim me UNPO, dhe ne së bashku do bëjmë një bashkëpunim domethënë të ngrisim zërin për qytetarët e popullit të UNPO. So what we're going to be doing over the next couple of weeks, after the next couple of days that we are spending here to learn more about you, to hear from you, we want to learn about you, about the problems, about the issues, so that we can liberate and free you to go back to the country that you belong to and create those freedoms. Në fakte informacione dhe vazhdimësime të ndryshme, shëndime pastaj të arrimit platformë që ju mund të ktheni në një kohë të shkurtër në vendet e juaj nga të cilën ju duat. Once we get back, we are going to be sitting down with Prime Minister Festim Lato, and we're going to decide on the way forward and how we're going to bring, and our key focus is going to bring Çameria and the issues of Çameria and the people of Çameria into the international stage to get the recognition, to apply pressure. And we want to ensure that the message gets across right around the world. Qëllimi është që të kthehemi për atë të takuar me Kryeministrin Festim Lato, ku së bashku me atë sot tentojmë domosdoshmë që çështja e Çame ta ngrisim në një nivel ndërkombëtar, sidomos të ketë zërin e saj në arenë ndërkombëtare. Shoqëria Demokratike Shqiptare, Çameria me qendër në Holand, ka dhe këshilla ndërkombëtare të saj në Europë e Amerikë. Ajo që bie në sy është fakti se kjo shoqat po punon me strukturat e Bashkimit Evropian dhe të drejtat e kësaj popullsie, por duket se nuk kanë asnjë lidhje me Partinë Çame që operon në Shqipëri, PD-jun.